Unë jam Flamur Shalem nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematik në platformën time matematik.ch. Ju mund të gjeni, do të thot, shpjegimet e matematikës. Sot është data 21 dhjetor 2020 dhe po dojmë të trajtu me analizu funksionin minus x katror. Minus x katror e ka këtë formë. Dhe thot është gjindet në boshtin y, gjindet në pjesën negative, dhe thot nëse këtu është 0, dhe thot ka poshtë gjindet ky funksion. Këtu kemë boshtin x dhe do të thotë po dojmë analizu këtë. Nëse e skicojmë do të thotë grafikun, e shohim se pjesësia në fillim është pozitiv, do të thotë kemi këtu për shembull në këtë pikë ndoshta e kemi një pjesësi prej plus 10, do të thotë është përpjekje e madhe. Pastaj kjo përpjekje po zbutet pak. Kjo po zbutet në vetëm plus 5. Pastaj këtu në mes, aty ku është x barazi 0, aty është pjersia 0, dhe thot. Në fillim e kemi një pjersi të nalt, pastaj kjo pjersi po zbutet, kemi një pjersi neutrale, as përpjekje, as të poshtë, dhe më thonë këtu është pjersia 0, këtu e gjejmë na minima apo maksima. Pastaj kemi një pjersi, dhe thot, një të poshtë, po shkruj minus 5. So për me ilustru, so është amon pjersia, në duhet me, dhe thot, ajo kalkulohet për mes derivatit të parë. Dhe pastaj, kjo pjersi, dhe më thonë, kjo të poshtë, po shtohet, po i kemi pastaj të poshtë në minus 10, si shambu. Dhe kjo na tregon, do të thotë, kjo formë ku në fillim jemi në plus dhe pastaj dalim në minus, do të thotë, kjo neve na tregon që e kemi një maksima. Për me kalkulu minima apo maksima, hapat janë këto, do të thotë, e kalkulojmë si pikë së pari derivatën e parë dhe atë e barazojmë me 0. Nga kjo e marim xm, dhe thot xm është minimumi apo maksimumi. Për me zbulu pastaj a është një minimum apo maksimum, ne e kalkulojmë dhe derivatin e dytë, dhe nëse derivati dytë është negativ, ne flasim për një maksimum. Dhe këtë do e kalkulojmë tani dhe përmes ilustrimit do e kuptojmë pse është kështu. Do të thotë, po e kalkulojmë derivatin e parë. Minus x katror, derivati parë është minus 2x. Minus 2x, do të thotë e kemi këtu një, nëse vizatojmë për sëri boshtin x dhe y, apo koordinata tona, shohim këtu që minus 2x është e ka këtë formë. Dhe thot në fillim është këtu, dhe thot është një të poshtë, por këtu e kemi të pika, se shembull, të pika minus 3, minus 2 herë minus 3 është 6, dhe thot këtu e kemi pjersin plus 6, ka nalë të kemi shkru plus 10, pa e kalkulu, por në fakt këtu mundu me shkru plus 6 pjersin. Pastaj të pika minus 2, do të thotë kemi këtu minus 3, minus 2, të pika minus 2, e kemi këtu pjersin plus 4, do të thotë po përputhet me këtë pjesën konalt, minus plus 4. Pastaj kemi pjersin minus të pika x minus 1, të minus 1, do të thotë e fusim këtu, në funksionin ton të derivatit, minus 2 herë minus 1 është 2, 2, 4, 6,
Do të thotë këtë mund të mjashtu dhe plus 2. Ha, po e shojmë se për pjeca po dobësohet. Në fillim ka qenë 6, pastaj ra në 4, në 2, dhe pasi e kalon 0, këtu, në këtë rast, do të thotë pikën ku e dim që aty do gjindet minimumi apo maksimumi, pastaj po kalojmë në shifrat negative, do të thotë në minus 2, ja këtu poshtë, minus 4, apo minus 6. Dhe në këtë mënyrë, ne e shojmë se, do thotë po e shojmë se, këtu flitet për një maksimum. Se në mënyrën ilustrative apo grafike ne e shojmë direkt këtë, por për me kalkulu, do thotë nëse shkojmë në mënyrën, nëse shkojmë për mes kalkulimeve, ne kalkulujmë derivatin e parë, por dhe të dytën. Dhe na del në këtë rast, thjesht, minus 2. Se si duhet me kalkulu derivatin e parë dhe të dytën, këto e kemi pa në tjera video, por tani po shumë këto është minus 2. Qka do të thotë kjo? Nëse kemë këto, vizatojmë dhe edhe herë boshtën x, y. Dhe minus 2 do të thotë, ka poshtë është, këtu është derivati dytë, funksioni derivati të dytë. Nga, do të thotë 2v-a, këto i shkrujmë. Dhe kjo është minus 2. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se derivati parë e ka një të poshtëze. Nëse derivati parë e ka një të poshtëze, kjo do të thotë se. Se në fillim e kemi pas një përpjekje, do thotë para pikës minimale apo maksimale, kemi pas një përpjekje. Ajo përpjekje është shku dhe, do thotë, shkon në drejtim të zbutjes, zbutet dhe derisa të merë një formë negative në kuptimin një të poshtëze. Dhe për këtë arsye, derivati dytë neve na tregon që kemi të bëjmë me një maksimum.